Ti grua, që shumë merë ke dal nga vetja, por shumë merë ti ke heshtur. Ti grua, që tani e bërë agresive, ashtu se dhe unë kam arritur të dalë shumë merë nga vetja, sepse kur isha fëmijë, heshtja. Kur isha adoleshente, heshta, dhe po thuaj se paritur mirë u martova. Por hallet nuk filluan atere. Hallet filluan që kur jam lindur, që kur erdha në këtë jetë dhe u linda femër, sepse mu thanë që kur u linda unë nxita vani, sepse ato ishin programet në kolektivin ton shoqëror. Sepse jam lindur në 8 mars dhe jo thjesht ditën e grave, sepse kisha një mision të madh që të gjej të vërtetën dhe të jap dorën ty grua që më dëgjon tani, me përvojën time që të arrish të hapësh zemrën. Jo vetëm të hapësh zemrën, por të pranosh mlefin që ke, inatin, agresivitetin, ta lejosh veten të qash, ta lejosh veten të bërtasësh, ta lejosh veten të dalësh nga vetja, të thërrasësh, të ulurish, në qoftë se të bësh një padrejtësi, një zhgënjim, sepse o zemër e madhe, o shpirt i bukur, o femër, që lind tjetë, në çfarë do moshe që t'jesh, ti je madhe dhe në shpirtin tënd mban në çdo qelizë në ADN të paktën 14 breza programe, padrejtësira, manipulime, mashtrime që janë bërë mbi kurrizin tënd. Mban gjithë ato jetët që ke zbritur në tokë si femër. Mban gjithashtu gjithë dhimbjen dhe asnjëherë trupi nuk harron, por kujton. Mban gjithë heshtjen, gjithë peshën dhe programet e kolektivit. Po, shumë mirë më dëgjon. Mban dhe programet e kolektivit, ashtu si edhe unë. Ndaj jam këtu të bëj thirrje, mbas shumë pune të brendshme veten time. Dhe kohët e fundit, në një moment, edhe unë në një padrejtësi, dola nga vetja. Mbase për pak dhe u turprova, mbase për pak u ndjeva me turp, u ndjeva me faj, sepse nuk ja lejonja vetes, por nuk ishte vetëm Merita që u ndje ashtu. Brenda meje folën të gjitha gratë që janë bërë padrejtësi dhe janë ndjerë prap me faj, janë ndjerë me turp, sa ashtu i tha kolektivi, që ndërtojnë ligje pa pyetur femrën. Dhe këtu dua të them, mbi femrën është bërë padrejtësi, sepse pa rritur mirë e fejonin e martonin dhe thoshin u bë për burr dhe është dera e botës. Mbi femrën u bë padrejtësi se bashkë me pajën jepeshe dhe fisheku në pajë, në qoftë se do bënte diçka, burri, vjeri, vjera kishin të drejtë ta vrisnin dhe mos e kthenin në shtëpi, se ishte turpi i shtëpisë. Femra ka heshtur atyre kur tradhtoheshe, kur përdhunoheshe dhe nuk fliste se s'kishte çfarë të bënte. Në shpirtin tuaj, në qelizat e trupit tuaj, e timet bashk, janë të gjitha ato gratë që thërresin, që u martuan duke mos i pyetur, duke shkuar tek burrat dhe për t'i shfrytëzuar, akoma dhe prindrit e burrit,
e të gjithë njerëzit. Në shpirtin tuaj, në shpirtin ton, janë të gjitha ato ndërshkrimet e nënave, gjysheve, stërgjysheve, 14 brezave, që duruan dhe u përdhunuan dhe nuk folën, sepse kishin frikë të flisnin. Ti femër agresive që je tani dhe thërrejt, ke marrë tërë fuqinë në dorë dhe punon, je bërë biznesmane. E di shumë mirë që çfarë do të tregosh, forcën tënde, por po të them që u lodhe. Sepse zgjidhja nuk është ajo, nuk është agresiviteti, nuk është të dalim nga ana tjetër, nuk është lufta, se atë që po luftojmë jashtë, ne e kemi luftë të brendshme. Unë këtu ju thërres për diçka tjetër, për diçka ndryshe, për paqe. Dhe ju thërres këtu që me metodat e ndryshme dhe të hapim zemrën njëra tjetrës, të lirojmë paraardhësit, nënat, baballarët, të lirohemi nga jetët e mëparshme dhe të bëjmë diçka ndryshe, me dashuri, pa lënduar asnjë dhe me e tepërta, pa lënduar shpirtin tonë. Po të bëj thirrje mbas një pune të madhe me veten time, mbas shumë rënjesh dhe ngritjesh. Jam një femër që u linda dhe që kur mbaj mend veten time, jeta ka qenë me vuajtje, me mjerime. Por në terapitë që bëj private dhe në grupe, dëgjoj dhe halle më të mëdha nga mua. Dhe po, dhe sot, në një terapi, u shqetësova shumë, me vuajtje në një femër shqiptare, që rrieshe nga burri dhe shtatzan, aq shumë sa gjerë dështovi 2 fëmijë, dhe pasaj e linte vetëm dhe ikte. O burra, o njerëz që u thanë jeni të fortë, jeni shtyllë e shtëpisë, pse godisni një grua? Pse duhet ta ndërshkoni, ta zhgënjeni, të manipuloni, ta përdhunoni? Ju mund ta lini, të jetë e lirë. O prindër, o nena, o baballar, që jepnit vajzën, e shisnit sikur ishte një lop në pazar, për lek, ose vetëm ta hiqnit nga shtëpia. O prindër, që i thoshe femrës kur ndaheshe, je turpi i shtëpisë, ose vrije. Mjaft deri këtu. Erdhi koha që ne t'i zgjidhim të gjitha konfliktet nga brenda. Çfarëdo që u bë, që ne të mësojmë dashurinë dhe të mësojmë lirinë. Po liria vjen kur ne kemi pavarësinë. Burra dhe gra, le të dalim të gjithë nga burgu që kemi burgosur veten tonë, dhe ju o prindër, gjyshër e stërgjyshër. Por në qoftë është vonë për ju, do ta bëjmë ne, tani ky brez, të shkëputim zinxhirët nga problemet. Dhe unë me Rita Cake, terapiste universale, me shumë metoda, trajnere për zhvillim personal, shkrimtare me 4 libra, 2 në shqip dhe 2 në greqisht, që janë metoda shërimi, me video që bëj, me gjithçka që po ju them. Nuk jam asgjë më tepër nga ju, ndaj përvojën, sepse kam përjetuar të gjitha ndërshkimet si femër. Dhe po ju them që ka shumë dhimbje të arrish të vesh në zemra, kur je i drejtë dhe të ndërshkojnë, por ajo është vetëm zgjidhja, drejtimi atje. Dhe të bëj thirrje ty o femër dhe ju meshkuj, të hapim zemrën dhe këtë ditë ta bëjmë mirë, të bashkojmë të gjithë së bashku dhe të lirojmë, të bashkëpunojmë, se vetëm atëherë do kemi harmoni. Të dua shumë dhe më shkruaj dhe shpërnda video në njerëz të tjerë. Ne jemi të gjithë